Përshëndetje të nderuar teleshikues të emisionit Adria Sport. Sot do të flasim për një temë shumë të rëndësishme që të ka të bëjë me Federatën Shqiptare të Basketbollit dhe kryesisht me statusin e saj, problematikat e mbartura prej vitesh, por edhe situatën aktuale. Për të diskutuar rreth këtyre temave kam të ftuar sot avokatin Besmir Iljazi. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio. Faleminderit. Të mirënjohurin dhe tashmë është trajneri Partizanit zotin Arben Fagu. Zoti Fagu, faleminderit që jeni sot. Faleminderit. Dhe presidentin e ekipit të Uta Basket zotin ARQILE GOREA. President, mirë se erdhe në studio. Faleminderit. Iljazi, do doja ta nisja nga ju duke marr parasysh fakti që do të flasim edhe për statusin e Federatës Shqiptare të basketbollit dhe ju në cilësinë e avokatit ose të juristit. Juve keni përcjell një draft rreth një muaj gjysmë parë në Federatën Shqiptare të Basketbollit. Na flisni çfarë do të thotë ky draft dhe ku qëndron konkretisht? Atëherë ky ishte një domosdoshmëri e lindur fillimisht si pasojë ndryshimeve të ligjit të sportit që ka ndodhur. Ishte Federata iniciatorja e parë këtyre ndryshimeve, më pas shoqata duke u iniciuar nga kjo domosdoshmëri e ligjit dhe problematika që kam pas vetë ekipet për gjatë gjithë tyre viteve dhe unë si antar i Komisionit të Disiplinës problematikën që kam has gjatë ushtrimit të detyres time në federat më kontaktuan shoqatat e UTA, Partizani dhe Tirana Eagles Basket. Pra këto të treja ishin tre shoqatat iniciatore për këtë draft që ne tashmë ja kemi propozuar dhe federatës. Ku konsiston ky draft dhe çfarë risisht sjell? Shtyllat kryesore të këtij drafti, si thua, ndryshimet nga statuti aktual i federatës qëndrojnë fillimisht në atë, si thua, përbërjen e komitetit ekzekutiv ose komitetit drejtues, siç quhet në statutin aktual. Propozimi ynë është që krahas antarëve aktual prej 6 vjetash që zgjidhen nga asambleja, të jenë ex officio, si quhet në gjuhë juridike, ose për shkak të detyrës, dhe kryetari i shoqatës së trajnerëve, kryetari i shoqatës së arbitrave, dhe një përfaqësues i shoqatës së lojtarëve. Shoqata e cila ende nuk ekziston, mirëpo le të themi me këtë propozim ton, le të jemi ne iniciatorë dhe krijimi të një shoqate lojtarësh. Ky është një shembull i marrë nga statutet e gjithë federatave të paktën fëqinje, po dhe më gjerë. Pra është një shembull. Po. Pra si thua, është një strukturë, një model statuti ku gjithë aktorët pjesëmarrës që zhvillojnë sportin e basketbollit tani tashmë kanë një detyrë institucionale brenda veprimtarisë së basketbollit. Pra, dhe në përmjet saj synohet që këto debate, diskutimet, sugjerimet që dherë më sot janë bërë në nivel kafenesh, po themi, sot marri një veshje institucionale, pra duke përfshirë net shoqatën e trajnerve në komitet drejtus. Pra nëse do të pritet nëse do të kemi një draftën? Po, nëse do kemi. Gjithmonë, ky është një propozim i ynë. Aktualisht është punuar dhe një draft tjetër nga ana e federatës, duke marrë sugjerime edhe të shoqatave të tjera, po duke qenë se është programuar një mbledhje asambles, ideja është që të dy këto drafte të diskutohen, të diskutojmë synohet me njërin, synohet me tjetrin, si thua, pikat e veçanta të secilit draft dhe të konkludohet në versionin më të mirë. Në mendimin tim si avokat, mendoj që ky propozim nuk po them që është i kulluar, po përmbush ca kritere të domosdoshme për problematikën që ka sot basketbolli. Pra, në optikën time, niveli i trajningut në Shqipëri lë shumë për të dëshiruar krahasimisht me vende të fqinje.
po kshu I arbitrimit. Në federata shumë të zhvilluara në komitet ekzekutiv kanë dhe një përfaqësues të presidencës. Mirë po, kjo mund të jetë ndoshta e parakoshme për rastin e Shqipërisë. Pse duhen pa tjetër këto tre shoqata, se duha dhe ndalim pa këtu. Po filloj nga lojtarët. Dy nga problematikat kryesorve të lojtarëve të basketbolistëve në gjithë botën është niveli I mbulimit të siguracionit, që kufit e siguracionit që në Shqipëri janë minimale, dhe tjetra është informaliteti I pagave. Duke patur një shoqat lojtarë basketbolistët shqiptar, këto dy problematika do t'i adresojnë në form institucionale në federatë dhe në të ardhme do kemi një përmirësim të këtyre dy kritereve që gjithsesi mbeten objektive. Nuk jemi naiv që të themi që u krijua kjo shoqata u zgjidhen gjithë problemet, por është një iniciativë drejt profesionalizmit të basketbollit. E njëjta gjë me shoqatën e arbitrave. Pra ne sot kemi nivel arbitrimi diku më mirë, diku më keq, por zhvillime kaotike të cilësisë së arbitrimit. Duke I dhënë një post shoqatës së arbitrave në komitetin ekzekutiv, rekrutimet, kërkesa e llogarisë, gjithë procesi I kualifikimit të një arbitri do jetë më I saktë. E njëjta gjë dhe me trajnerët. Pra, duke pat një shoqat trajnere aktive pjesëmarrje në komitet ekzekutiv dhe kërkesa e llogarisë nga anëtarët e tjerë do jetë më e lartë, po dhe vetë kjo shoqat do merret me trajnimin, me pjesëmarrje në për klinika basketbolli në rajon apo më gjerë, duke synuar gjithmonë rritjen e zhvillimin cilësor të këtyre trajnerve. Një risi tjetër e këtij propozimi tonë është pjesa e drejtësisë sportive. Aktualisht në Federatën Shqiptare të Basketbollit, me statutin aktual, ekziston Komisioni I Disiplinës, ku dhe unë jam antar. Mirë po fatkeqësisht, ndoshta mund dhe mos e këtë qenë nevoja, po në kushtet e sotme është domosdoshmëri, nuk ka një komision apeli për këtë pjesë. Pra, vendimet e Komisionit të Disiplinës, në qoftë se ankimohen nga pjesëmarrësit në garë, nga ekipet, nga shoqatat, I shqyrton Komiteti Ekzekutiv që nga vetë fjala ka detyra ekzekutive në federatë dhe jo si thua kuazi gjyqësore, po themi. Në këto rrethana lind domosdoshmëria që të krijohet edhe një organ apelimi. Ky është një shembull që edhe federata e futbollit për shembull e ka zgjidhur. Standardi I gjykimit të një komisioni apelimi mund të ketë edhe një farë kosto që do të paguhet nga ekipet, po kuptohet që ka rregulla loje pale. Po. Rregulla loje, po dhe si të thuash dhe analiza e shpjegimeve dhe si thuash nuk është thjesht një dispozitiv vendimi sikundër ka ndodhur me komisionin e disiplinës shkallën e parë si thuash, po ka një standard më të lartë gjykimi. Vendimi së cilës është pjesë I ankimueshme në organet që legjitimon tashmë ligji I ri sporteve. Pra një shoqat që merr vendimin e komisionit të apelit mund të shkojë nesër në hallkat e tjera të drejtësisë sportive që tashmë përcaktohen dhe në ligjin e ri të sporteve. Një problematik tjetër shumë të rëndësishme në gjykimin tim që e zgjidh ky propozim është edhe ajo që quhet specifikimi I vendimarrjes së asamblesë. Çfarë do të thotë kjo? Asambleja rëndon barazohet me votimin për zgjedhje të organeve drejtuese në federatë. Mirë po, zgjedhjet janë një herë në 4 vite. Ndërkoj që asambleja ka tagra e funksione shumë specifike se thjesht është zgjedhje. Specifikimi I vendimarrjes konsiston në faktin që për vendimarrje që prekin një grup të caktuar shoqatash, konkretisht kategorinë e parë, nuk kanë pse marrin pjesë në asamble dhe shoqata që nuk janë në këtë garë. Dhe kështu shumë vendime marrin dhe karakter shterus. Për shembull, sot aktualisht është një problem lidhur me të ardhmen e kampionatit, pra kur do filloj, kur do mbaroj ky aktuali, nëse ne do kishim një specifikim vendimarrje në asamble, ky debat tashmë do ishte I ezauruar, sepse do ishin vetë ekipet pjesëmarrëse që do të votonin për këtë. Ky është një shembull, po të marr një shembull,
i uazuar nga Federata Greke. Për shkak të Covidit, Federata Greke e basketbollit bëri një votim të gjithë ekipeve pjesëmarrëse të ligës së parë, janë 14 ekipe, dhe u vendos me unanimitet dhe ndërprerja e kampionatit dhe shpallja e kampion e ekipit që ishte në vend të parë deri në atë moment që u zhvillua. Dhe u shpall Panathinaikos. Ka shembuj të tjerë që nuk kanë shpall fare kampion, po ideja është që duke bërë një specifikim vendimarrje, këto situata, qoftë dhe të pazakonta, gjykohen, vlerësohen gjithmonë nga aktorët e përfshirë, nga shoqata në këtë garë. Pra nuk mund të po marr një aspekt tjetër, aspektin e tarifave të regjistrimit të një ekipi. Do ta prek pak më mbrapa, faktikisht. Okej, dakor, po na këtu konsiston. Nuk shprish pulë ta avokati po shpjegon nga ana juridike. Gjithsesi po ta shpërndajmë pak mbisë. Po se e kemi edhe pak vesë profesional të folurin pa ndërprerje. Mirë, përfundojmë. Do të thënë ideja është që duke bërë një veçim, një specifikim të vendimarrjes, në asamble është gjithë përfshirëse, po se cili ka të drejtën e votës apo shprejes e verdiktit të ti për çështje dhe situash aspektet të veprimdarisë e basketbolit që prekin shoqatën e ti, që prekin ekipin e ti. Pra nëse unë kam një shoqat që garon në moshat në kategorite e U18, U16, nuk më takon të jap vendimarjen për një problematik që ka Superliga. Dhe e këshu me radhë. Kjo është ideja e drejtësisë sportive. E thash, drafti është një version që minimumi meriton të kaloj për diskutim në asamble. Dhe në gjykimin tim dhe e kam bindje këtë që Federatën Shqiptare të Basketbolit e forcon, nuk e dobëson. Ky draft çfarë synon? Aktualisht gjithë aktorët, si thuash, pjesëmarrës në basketbol janë anatemojnë federatës së gjitha fajet. Nëse ne duam, si thuash, të dalim nga kjo filozofi ose nga kjo mënyrë e drejtimit, atëherë çfarë duhet? Duhet që federata të decentralizohet, të ketë vendimarrje dhe këta aktorë që kanë problematika dhe tyre, po nuk kanë një dorë në shprejen e verdiktit. Kur them dorë në kuptimin institucional të fjallës. Këto ishin paka shumë në vija të përgjishme synimet e propozimit dhe draftit tonë. Fagu, nga qëfarë, kuptova nga avokati, nuk paska drejtësi në Federatën Shqiptare të Basketboj, po them unë në opinionin tim. Juve, sa të përfaqësuar ndjeni, elita e basketbolit, sa përfaqësuar ndjehet në këtë situatë, pra le të themi, nga në veprimet që bën Federata Shqiptare e Basketbollit? Unë kam shpreh... Pra, a merret në konsiderat opinioni në këtyre aktorve të tjerë, le të themi? Unë kam shpreh edhe në intervista tjera problemet e funksionimit federatës, dhe ju bënë një pyetje akoma më intime se si ndjehemi ne. Këtu nuk flitet fare se si ndjehemi ne, sepse mund të them dhe këtë që shoqata e Partizanit Basket është shoqata e cila në gjitha rastet merret vendimet anti-Partizani dhe gjithmonë ka një kundërshtim ndaj Federatës për shoqatën e Partizanit në mënyrën tepër të çuditshme, duke e kaluar si armiket Federatës. Në base mund të jetë drejta atyre që i shofin gjërat kush janë njerëzit të cilët lëpien me ato edhe kush janë ato që i thonë gjërat ashtu si shduhet. Por ditë them një gjë që vetë Partizani, emri Partizanit, atë çfarë profeson në historikun e basketbollit, nuk mund të sillesh shumë me një emër të tillë apo jo? Duhet të thonë që të ketë shumë herë më tepër respekt, se nuk është problemi për respektin që ato tregojnë ndaj Partizanit. Ndaj respektin që tregojnë ato ndaj vetes tyre. Nëse ato nuk janë në gjendje për të respektuar ekipet që kanë qenë elite e basketbollit dhe i kanë dhënë emrin edhe tonin edhe nivelin e basketbollit shqiptar, atëherë çfarë ato respektojnë?
Që në këtë aspekt, unë nuk mendoj që duhet me diskutu farë. Ato janë një pjesë, është një federatet cila mendon vetëm për vetën e tyre, pra për emrin e tyre, dhe unë nuk e di çfarë është kënaqësia dhe çfarë i tërheq ato pjesëtarët e federatës. Por di të them një gjë që në diskutimet e llafit që thuhet, nuk ka asnjëherë një vendim të marrë në bazë të institucionit apo të funksionimit të sektorëve të ndryshëm. Asnjë gjë. Unë mendoj edhe kjo që diskutoi edhe avokati në problemin e vendimeve të disiplinës, deri tashi vendimet janë çfarë thot njëri. Pra çfarë thot presidenti, çfarë thot sekretari, dhe më vjen shumë keq që duhet ta shpreh këtë gjë, por komuniteti i basketbollit që ka përfaqësuar tjetër nivel si në aspektin intelektual, ashtu edhe të personalitetit dhe karakterit vet, sot është kthyer në një ashtu të cilët vetëm lepihet ndaj drejtuesve dhe nuk thot asnjëherë atë çfarë është e vërteta dhe çfarë duhet ne të ndjekim në rrugën tonë drejt përmirësimit. Po pse kemi arritur në këtë pikë? Sepse unë mund të them mbase çdo periudhë ka edhe periudha të ndryshme që lidhen me problemet historike dhe ngjarjet të një vendi, edhe të cilat ndikojnë në zhvillimet edhe të sportit, edhe sidomos sportit basketbollit. Por unë mendoj që kemi një periudhë gati 15 vjeçare ku federata e basketbollit nuk funksionon fare. Nuk ekziston. Pra atje është një pjesë njerëzish që disa edhe nuk kanë pas lidhje fare me basketbollin, por që si duket ajo ndjenje madhështisë apo çfarë interesi mund të jep personal i lidh me basketbollin, dhe vazhdojnë të jenë përsëri në kalin e që i kanë hyrë cipër, dhe sikur do të vitë ditë që do zbresin ato e dinë, por ajo gjë që është për të ardhur keq është kur mendon që pikërisht ato njerëz tallen me ëndrat dhe pasionet e fëmijëve dhe trive. Të nuk arrin do të konceptojnë edhe të kuptojnë qartë që çfarë roli negativ luajnë në historinë e zhvillimit të sportit basketbollit, por mi gjitha edhe të pasioneve dhe të ëndrave të fëmijëve. Zoti Gorea, si funksionon në cilësinë e presidentit, se duke marrë parasysh faktin që ketë bësh edhe me parati, me lekët? Si funksionon komunikimi i Federatës Shqiptare të Basketbollit me antarët e saj? Pra, a ka transparencë në sigurimin e fondeve dhe konsumimin e tyre? Unë do ta nisja me parati këtu. Unë do ta nisja me një falënderim për avokatin, me respektin për klubet dhe lojtarët elit që i kanë dhënë honën e basketbollit, sepse edhe sot kur diskutohet. Në fakt kur po fiste profesori kështu mund po ndjeja shumë keq. Kur diskutohet për basketbollin shqiptar, njerëzit merren vetëm me honën, ai ishte një herë. Sepse rezultatet të rënishme të basketbollit shqiptar janë tepër larg asaj që pretendohet të kishte nivele basketbollit shqiptar. E ndjem për detyrë të angazhohemi në këtë mision, sepse federata është shteti i basketbollit shqiptar. Çdo shtet ka kushtetutën e vet. Pa dhe kushtetuta e shtetit basketbollit shqiptar është statuti. Statuti është ai që hedh themelet në bazë të funksionimit të një federate. Që për fat keq ky statut ka nga viti 2008, mos gabohem. Që është kur ka ardhë kjo udhëheqje e re në atë kohë e re, se tash është bërë 15 vjeçare, me gjithë kompleksitetin dhe pasojat e veta. Dhe sa më drejt jetë kjo kushtetut, sa më përfshirëse, sa më demokratike, aq më mirë do të funksionojë basketbolli. Pse? Flasim për një sistem demokratik funksionimi. Dhe sistemi demokratik ka të bëjë pikërisht me ato dy elemente që the. Me transparencën dhe gjithë përfshirjen. Atëherë, kemi transparencë? Kemi transparencë. As pak. Kemi transparencë, po e them prapë,
kemi deformim të informacionit. Unë do të marrë vetëm rastin e fundit. Në shkurt të këtij viti, në qytetin e Vlorës u mblodh Asambleja e Federatës Shqiptare të Basketbollit. Ishte një asamble ndofta para zgjedhjeve, sepse në mars federatës i ka mbaruar mandati. Pra, si presidenti ashtu edhe të gjitha organet e federatës janë pa mandat. Faktikisht, kjo asamble dështoi. Në të morën pjesë vetëm 10 antarë asambleje. Nga 36, sa mund t'ishin. Faktikisht, u ngritën zëra që nuk mund të funksionojë një asamble pa pjesëmarrjen të paktën 50+1%. Dhe ashtu u la. Por çudia më e madhe kush ishte? Të nesërmen lexojmë gazetën Panorama. Sekretari i Federatës kishte dhënë një intervistë ku konfirmonte miratimin e buxhetit të Federatës Shqiptare të Basketbollit. E para punës kjo është vepër penale. Ai është në punës shteti. Merë rogën nga kontributet tona dhe nga taksat e qytetarëve. Në asnjë mënyrë nuk i lejohet të disinformoj opinionin dhe të pregatis lajme të rrema. Asambleja nuk u zhvillu. Ai del në gazetë dhe thot u miratu buxheti. Buxheti është evenimenti më i rëndësishëm i çdo formacioni. Shoqat, shoqëri, bashki, komun, një pjesë më e evenimenti më i madh dhe është evenimenti që kërkon transferencën maksimale dhe jo dizinformim. Sekretari i Federatës, në vend që të merresh me këtë turp që ndodhi, që në këtë moment në themi s'ka federatë. S'ka federatë, po. Se federata nuk arrin të mblidhet. E ka me statut që më në 72 orëve duhet mblidhet asambleja tjetër. Nuk ndodha asambleja tjetër? As pati asilloj tentative. Pse nuk pati? Sepse di është që situata është paja. Po këta njerëz të mësuar keq. Si tem me një konceptim krejt kundërt që ja ka dhënë vegjetimi 15 vjeçar në këtë institucion, që ngatrojnë asetet publike dhe sociale me oborin personal, i duken sikur këto janë zotrit. Dhe këtu fillon pikërisht deformacioni gjithçkaje, që sjell edhe në shpjegimin asaj pyetje, a ndjeni veten të përfaqësuar? Po s'mund ta ndjen veten të përfaqësuar. Ti ke privatizuar borën e shkollës. Dhe i thunë zanëzve, të blesh të karameli që të qesun, të blesh të bërek që të qesun. Ose ti nuk do vish në shkollë, ti tjetë i do vish. Ku që jetë ti? Sepse ka dhe një problem jashtëzakonisht madhë, është problemi konceptual edhe moral. Lojërat me dorë janë lojëra elitë, ka linë si lojëra studentare. Dhe për para, ati që përmendi dhe profesori, ëndrën, misionin, kanë qenë qenjta për breza e breza të tanë. Dhe njerëzit kanë pa andra duke gjujt, duke bo kosh, duke fituar ndeshje. Dhe këtu në del një qeqen, se këshu është me i thanë, me kalaqë në dorë, edhe pushkaton gjithë të andra të këtyre fëmive. Për pos kësaj, është dhe aset në darës, ti, Leonidha, e gazetarë sportiv, ti do të na shërbesh neve, se ne të bëjmë tra njerë ke u të të mëjta. Ti, zoti arbitër, do arbitrosh në atë formë që të them unë, sepse unë bëj programin e ndeshjeve. Unë t'jap ndeshje për të arbitru që të marrësh lek, ose unë s'te jap ndeshje. Ti, zotri komisar, s'ka gjë se je një paçavure e drejtësisë, e përzërë nga vetingu. Ti do shkosh dhe do të vatosh vullnetin tonë, në filan ndeshe, pa mështisht e sa rëndësishme ishtë. Mi po kryimi. Ti, Leonidha, janë tari një shëqate. Dhe pa mështisht e diskutohet për shëqatën tate, ti e kryetari komisioni disiplinës. Ti tjetë i po antari kësaj shëqate, je antari këdës. Mërsa ku po këptohet, jo munges transparente, që
pash i qartë. Po dhe konflikt pas interesi. Shkon di, mungesa e transparencës shkon deri diku. Se referohen prap gazetës Panorama Sport, deri sekretari ke Panorama Sport, po. Më fal, më le ta mbaroj. Dhe thot, në mbledhjen e kryesisë u diskutua ndarja e Grandit. Dhe si për dhe informacion, kush jeti që nda Grandit? Grandi është vanë nga qeveria. Qeveria Grandin ta hep këtë taksa tona. Unë jam taksa pagu se para punës. Po jam dhe donatori. Pat një jam dhe, jo, jam dhe kryu si fondit federatës. Se nëse nuk ka në si e Grandi pa djenin time? Dakor, ti, pat, ti ju, bët një reagim në basë kësaj deklaratë? Reagime mund të bëjmë në sa të dush. Ja. Por problemi është që ajo ftyrë që nuk lartë, dyllos dhe veshët. Mirë, ne dhe ta... kjo pasaj më falë, unë i drejtojmë sistemi drejtësis, më bëjë pa drejtësi, unë kërkoj informacion, nuk më jepet, unë kërkoj barazi, se shok gjikuni, atëherë, kush është psikologjia që ndërtohet, se du të dalë pikërisht të funksionimi, psikologjia që ndërtohet është, me këta nuk më është, do, se këta bëjnë qaj do qefi. Dhe njëzit më falë, sepse kjo emision edhe këte ka qëllim, të sqaroj situatën për cilën ne jemi të angazhuar në këtë iniciativë dhe njerëz të thënë, më çfarë bëjmë ne këtu ne të bëjmë çaden. Dhe fakti është që kjo gjë zhvillohet në kurrizën e basketbollit të ndërtat atyre fëmijëve, të parave që ne japim, dhe kush janë këta që e prishin? Po nuk vjen më këta. Nuk vin këta nga pluhuri të kaluar me elitarët të basketbollit. Këto vijnë nga baldovinat e interesave meskine. Në asnjë mënyrë, baltosin figurat të rëndësishme akti themelor, ose misioni themelor që ne kërkojmë të bëjmë në këtë rast, është të bëjmë një kushtetutje e parapunës. Dhe kjo kushtetutë është statuti, dhe për këtë përpiqemi. Dhe ne kemi reagime, për shembull, edhe deri avokati është i përket një brezi të ri që është shumë atë për i sofistikum se ne, nuk reagon me energjin ose me temperamentin se në qofë se do të ma kishin bo mu një reagim që të kishtë thanë, unë se ma në shqyrtim, unë kështu, unë do t'i kështë thanë kush jeti, do t'i kështë thanë dhe t'i qka më tepër. Gjenezën ma e mërë në vetës. Mos më shprej gjenezën këtu sepse do të merremi ndryshe bashkë. Dhe në qofë se unë t'kam falë zhullin e t'kaluarës, mos ma hilë mund të volinë. Por, natyrisht janë brez ma edukum, ma pajësor, nofta përdori dhe atë shprejen, leta gjej nga Zoti, por ka ca gjëra që kër janë kër duhet topin fushën e djallit, nuk duhet prejtë shumë ndihma Zotit, duhet me reagu. Dhe qa kanë sjell këta? Këto kanë sjell që vendimet merën arbitrare, si shta avukati, përmeni tarifat. Kemi paguajt 1850 euro për federimin e një lojtari. Federimin e fundit që kam bërë. Në një kokur, Malizia ka 450, jo, Malizia ka 300, 450 ka Kosova, tre fishe kemi ne. Pse i hypin kurriz klube dhe këta? Kuj qojnë ato para? Se mu si i shpenzon nuk më pyt. Kush i ve këto tarifa? Kush e tjere? Ti dhe për nërë dyqanin e qenë, me rritë qmimet vjen vjen tatimet dhe të frimbrinjët, po këtyni si kanë shku tatimet akoma. Si ka mundësi avokat që nuk më falë? Më falë të mbaroj e arsyetimin, sepse edhe humin pësaj edhe arrojmë që du me thonë. Vendosi si mas shefit, këtu shpërndarje e bugjetit bëhet si mas shefit, këtu të ranjerat e ekipit komtar, i cakto presidenti. Kush është presidenti? Presidenti është një ish oficer marine, biznesmen, unë ati që u bo biznesmen e si kaloj ke basketboli, por e vërteta që basketboli e laje mërë, se nuk ishte ke personat të një. Po ama nuk mund maj përsi për e i të boj specialistin, teknicienin e basketbolit. Dhe dalim prap ke komisionet e statutit, nuk kemi komision sportivë, që të mëredit i thot të njëri u rëno ledzoj e betaren, që thot 1, 2, 3, 4, po kjo është një skemë mirë organizuar, nga qëndistaria e të kalumes, atë që përmena pak më parë.
sepse kur të caktoj ekip, trajnerët e ekipit kombëtar, unë do të caktoj interesat. Unë kam interesa kush do jetë trajner, po ky trajner do thirrë ekipin kombëtar, jo vetëm kombëtarën e madhe, po edhe të moshave zinxhir. Pastaj këtu ndahen copat. Ti do jesh trajner këtu, ti do jesh. Dhe pikërisht njerëz të kontaminuar me interesa të tilla, që u shpreh as parë konflikti interesi, bëhen vegla qorre, që këtu fillon rënja nivelit, sepse s'ka funksionim demokratik. Dhe gjitha këto duhet i rregulloj statuti. Dhe ajo që duhet të them unë, statuti duhet të filloj që ke funksionimi asambles si do të funksionoj. Kush do janë kompetencat? Nuk ka pse të caktoj as KD-ja, as presidenti, as sekretari, kryetarët e komisioneve të disiplinë, ato duhet varen nga asambleja. Se po i heqë dhe i ve presidenti, a i e ka frikë presidenti. Qofë se komisionë arbitrave e heqë ve presidenti me sekretarën arbitrave e ka frikë atë. Pra, zhvillimi demokracisë më në federatës është zjarë. Dhe kjo ka sjellë atë, që njerëzit të angazhohen me psikologjinë e humsit. Ata se s'kam qa bërë. Jo më zoti, kjo është sport, kjo është vullnetarizëm, kjo është pjesmarje pasioni, nuk është biznes. Asë njeri që merët me ekipet sportive, nuk bën biznes. Biznes bëjnë vetëm arbitrët, me gjithë udhëheqësit e tyre kur trukojnë ndeshjet, kur trukojnë kampionatin, dhe njerëzit kanë humbur besimin edhe ke kampionatizmi. Luaj sa dush, i thotë. Basketbolli është kampionat arbitrash, nuk është kampionat lojtarësh. Nëse ndeshja fundi të thjesht dy arbitra që flitet që titujt përcaktohen muaj përpara se kush skuadër do të fitojë. A kjo është patkesi e madhe. Pra, kjo është arsyeja që ne kërkojmë bëjmë një shtrat, një themel. Dhe unë falenderoj avokatin që ka dhënë një kontribut mjaft profesional në hartimin e këtij. Avokat, edhe Zoti Gorea dhe Zoti Fagu janë të pak naqurë, sepse nuk janë të përfajsuar, janë pjesë të ekipeve për kace. Zoti Gorea paguan edhe para në fundit për ekipin e Teutës. Fagu ka një histori që le temi basketbolit shqiptar duhet të marrit për shembul. Sa me ndoni se do realizohet kjo projekti dele temi? Shiko, se të aktualisht jemi në statusin e projekti DES. E draftit, e vërtet është. Dakor. Po, unë si natyr jam optimiste. Unë mendoj që pjesa dërmuese, dëshira ime do ishte që të miratoj në blok si draft, po unë besoj që këto propozime do miratojnë. E para sepse është në shërbim të shoqatave dhe nëse nuk miratojnë, do jenë pikërisht të shoqata, këta kontributor, këta taksa paguse që do vuajnë pasojat. Nuk flitet për cënim të veprimtarisë së federatës, për kundra si e thash dhe më herët, ky propozim e forcon federatën, nuk e dobëson. Por në funksion të decentralizimit, të përfshirjes në vendimarje dhe të aktorve të tjerë që kanë pakënaqësi. Pra, presidenti i Teutës tham pak më parë që për federime një lojtari të huaj, ne paguajmë 1.800 euro. Unë nuk di të them janë shumë apo pak, por di të them të tjetërën që mund të jenë dhe 3.000 dhe 5.000 për aq ko sa bëhet një plan buxhet dhe i shpjegohet, ju bëhet e ditur gjithë ekipeve pjesëmarrje. Ky është dhe funksioni komitetit ekzekutiv, pra në një vit kalendari, ky komitet ekzekutiv ose komitet drejtus është iniciatori gjithë drejtimeve të zhvillimit të basketbolit për këtë vit, qoftë investimeve në ekipet kombëtare të moshave, qoftë në masivizim, qoftë në zhvillimin profesional të trajnerve, arbitrave e tjera e tjera, dhe kuptohet që të gjitha këto veprimtari ka një kosto. Pra, unë në përmjet ti të propozimi them që mund të shkoj, nuk jam dhe për atë për tarifa zero, mund të shkoj 2.000, 5.000, si kunder mund të shkoj dhe 300, që mund të ketë malizik, po për aq kosa të gjitha këto shpenzime pasqyrohen, pra ekipet pjesmarse në një ligë paguajnë sa detyrime. Ju përët i ditu gjithë bugjeti, ku shkojnë zërat, gjitha do
projektet e investimeve për këtë vit kalendarik dhe këta donator në fund të fundit janë bindem për se ku ju shkojnë parat e tyre. Një element tjetër që është shumë I rëndësishëm edhe për veprimdarinë e gjithë organeve të federatës që e stimulon ky statut, janë rregullore specifike, pra rregulloret e garave, rregulloret e licencimit, rregulloret e mbledhjes së komitetit ekzekutiv, rregulloret e mbledhjes së komisioneve të disiplinës, rregulloret e veprimtarisë së arbitrave, që është pikë shumë e rëndësishëm. Dhe në fund të fundit un jam gati 4 vite që jam antar I komisionit të disiplinës dhe di të them që në çdo vendimarrje që ka marrë komisioni nuk kam qenë komod për pozicionin që kam pas dhe për shkak të mungesës këtyre kontureve ligjore specifike për organizimin dhe funksionimin e këtij të organi kolegjal. Pra, Komisioni Disiplinës mendoj unë, dhe ky është një shembull fundja dhe shqiptar, pra edhe Federata Shqiptare e Kosovës në basketbol, ka një rregullore specifike, pra dikush mund të ketë pretendime për vendimarrjen e komitetit ekzekutiv. Përcaktohet një rregullore e mbledhjes së komitetit ekzekutiv. Un jam ky është një mendim personal edhe për mbledhje të hapura, pra kushdo aktor që përfshihet nga kjo vendimarrje, bazuar në këtë rregullore mund të jetë pjesëmarrës dhe të ketë dhe ai më të qartë se rrjedhën e diskutimeve që bën. Në mbështetje gjithmonë kësaj. Po që ta shpjegojmë. Kemi ngrejt edhe ke këto përfaqësimi. Domethënë ke kjo e statutit. Mjellet kryesia merë masë për mu, është në kurinistim masa. Nuk them që të marë pjesë me të drejt vote, po të drejt përfajsimi dhe sëqarimi të qeshtit duhet të marë pjesë. Se në munges... Më thuj, po flasim për sistem drejtësie, a bëhet gjyqi pa personin që akuzohet? Palet, po. Dhe pa avokatin mbretës nuk bëhet, kurse këto I bëjmë vetë në dhe. Asë në kote verhojtës që që në dy të shmitarë, pakten, gjeshën të spionat dobet, që në të shmitarë të remë. Qikon, ndoshta rrjedha e basketbolit nuk ka pas nevoj për struktura ka që të mirë filda, por aktualisht kushtet e diktojnë të tilë nevojin që këto organe të kenë një kontur më specifike. Po të shojnë për shumë statutin e FIBA-s, ka një regulore vetëm për të veçantë, vetëm për zgjedhjet. Pra nuk është thjesht një dispozit në statut, një neni caktuar, po është regulore e mjefil që regulon organizimin dhe funksionimin dhe mbarvajtjen e këtyre zgjedhjeve. E një ta gjithë duhet të ndodhë dhe për të organet kolegjale, si komitetet ekzekutive dhe komisioni disiplinës dhe komisioni apelit. Këshu, pavarësisht vendimarje, se fundja vendimarja mbron një palë dhe dëmton një tjetër, këshu funksionon drejtësia në funksion të zhvillimit të një gare brënda ca kushteve të saktuara, po duke pat një situash veshje ligjore, një regulore, dhe ne si vendimarës jemi më balhapën ndaj palve që japin drejtsin, po fundja dhe pala kur e gjykon këtë vendim jo të drejt, ka një bazë ligjore për ankimimin e ti. Shqy që e thash dhe njerë, unë kam pas këto shqecime, I kam, se duha dhe them dhe këpi, I kam pasyruar dhe në federat, kam pas bised të gjatë me sekretarin, ja kam pasyruar dhe e thash, unë jam shpres plot që pjesa dërmuse e këtyre propozime dhe gjenë mbështetjen e shoqatave antare në funksion të një organizimi më cilësor dhe të federatës dhe të rolit të gjithë se cilit. Që është në interes të gjithëve? Të gjithëve, po. Se fundja këto problematika nuk cënojnë asë sekretarin asë në individ, po cënojnë shoqata dhe këta zotrin që fundja kanë hedhë ca para dhe nuk janë pak. Kështu që e shoh të domosdoshme që këto propozimet dhe I ftoj të gjitha shoqata dhe tjera që t'i shojnë të hapura. Nuk është çështja që ky propozim, si thuash, ka qëllime individësh. Jo, unë e shoh si një draft shumë gjithë përfshirës dhe për më tepër që përmbush kriteret dhe standartet e gjithë statuteve në botë. Profesor, gjithë shka që tha avokati
ndikon drejt për së drejti edhe në nivelin e jo në të gardhë, për edhe nivelin e basketbolin. Përsa I përket, le temi parketit aty ku ju jini absolutisht ekspert. Skuadra e Partizanit, gjithashtu dhe skuadra e Tiranës, janë të përfaqësuara vetëm nga lojtar vendas. Në mos gaboj. Po, është e vërtet. Sa e rëndësishme është që lojtarët vendas, ose cilat janë avantajet dhe disavantajet mes skuadrave që kanë lojtar vendas dhe skuadrave që kanë lojtar të huaj. Pra, a jeni për limitimin e lojtarëve të huaj? Kjo është pyetja konkrete. Është një temë e cila ka kohë që diskutohet në çarqet teknike dhe aq më tepër tek njerëzit të cilët e mendojnë zhvillimin e basketbollit si detyrë të rëndësishme. Unë mendoj që është e vërtet që skuadra e Partizanit dhe Tiranës ka mungesë të lojtarëve të huaj dhe kryesisht skuadrat, jo kryesisht, po tërësisht e kanë ndërtuar skuadrën ke lojtarët shqiptar. Unë mendoj që kjo është gjë pozitive. Është bilesë shumë pozitive. Unë duke qenë edhe si teknik në skuadrën e Partizanit, ndjehem mjaft mirë në punën time me lojtarët shqiptar. Por duhet të pranojmë që vetë kampionati edhe kërkesat që kanë skuadrat elit nevojitet dhe për lojtarë të huaj. Pavarësisht që duhet të pranojmë që niveli i lojtarëve të huaj të cilët profesojnë sot për sot ndeshjet e kampionatit kombëtar, unë për veten time mendoj që kanë probleme mjaft të mëdha. Pra nuk janë lojtarë shumë profesionistë, por duhet ta them që në përgjithësi edhe tek lojtarët shqiptar ka mungesë profesionalizmi. Pra në përgjithësi në Shqipëri edhe aq më tepër në sport është krijuar një mentalitet që detyra e secilit është vetëm të marrë. Nuk kuptojnë që për të marrë duhet të rritësh nivelin, duhet të shkosh në nivelet e larta për të bërë atë që ti do të profesohesh dhe pasaj të vlerësohesh edhe me për kontributin që ti jep. Por një nga pyetjet tona që bëhet ty dhe që është e rëndësishme është problemi i numrit të lojtarëve. Unë nuk jam i mendimit që duhet të ketë lojtarë të huaj në kampionatin shqiptar sepse rrisin nivelin, rrisin agonizmin, rrisin mundësinë e marketingut, por numri që kanë disa skuadra 7-8 lojtarë të huaj dhe mund të them për shembull edhe skuadra e Vllaznisë, edhe skuadra e Gogës kanë 7 edhe Teutës, nuk e di sa derisa lojtarë kanë arritur ju, por të paktën këto, Shkodra ka pas, mund të këtë pas edhe 12-13 lojtarë të huaj. Pra, gjithë dhe në ekipë. Deri do të marrim fazën së parë. Pra, kuptohet që kjo, dikush mund të thotë që unë kam objektivet e mija. Ti mund të kesh objektivet e tue, por se cilin nga ne duhet të mendoj edhe kjo është pikërisht që pse federatat duhet të jetë shumë profesionale. Për të kuptuar dhe për të zgjedh atë rrugë e cila i vlen basketbollit shqiptar. Basketbolli shqiptar mund të luhet edhe me lloj-lloj lojtarësh, edhe me arabë, edhe me afrikanë, edhe me por problemi është që nuk mund të thuash më basketbolli shqiptar. Dhe ajo që është tjetër e rëndësishme që secili nga ne duhet ta mendoj, por të parë që duhet ta kenë objektivin e tyre është federata. E kuptojnë kush është niveli profesimit të ekipeve kombëtare duke fillu nga fëmijët ke triturit, nga vajzat ke ekipet e kombëtare të femrave, që humbasim me diferenci 100 pik, që kemi hynë në Guinnessin e të talurit dënë, pra kur flitet sot në Europë për basketbollin shqiptar, fillojnë e talën, dhe këtu. Ne sot, kemi këtu i basketbollin nga një krenari të vëndit në një disfat, pra në një fush ku tjerët në përbuzit. Dhe këte ne nuk arim do të me kuptu dhe federata as nuk e mendon dhe nuk ka as gjithë qartë se pse i bënd këtë gjërët. Dhe prandaj numri i lojtarëve të cilët duhet marrin pjesë në për ekipet
në kampionatin kombëtar duhet të jetë I precizuar. Kjo nuk është problemi as për interes në Partizanit apo të Durrësit apo të Shkodrës apo tjetër, por duhet të jetë një interes më I madh, ai I përfaqësimit kombëtar dhe të ardhmës basketbollit. Sepse nëse ne do ta ndërtojmë basketbollin me 10 lojtar tuaj sot Shumë shpejt nuk do të kesh asnjë fëmijë dhe asnjë të tri që merret me basketboll. Dhe duhet të kuptojmë që një nga detyrat e para që kemi ne sot në sportin e basketbollit janë detyrat sociale. Sidomos në rritjen, zhvillimin dhe argëtimin e fëmijëve dhe të rive. Brezave të ri. Dhe, këta nuk e kuptojmë edhe kjo duke qenë detyrë nuk është vetëm shtetërore, por mbi të gjitha është edhe e federatës. Në fakt, ju profesor ishit tek mbështetësit e ides për vazhdimin e kampionatit pas ndërprerjes së COVID-19-s. Sot kemi një situatë vërtet kaotike, të gjitha e thashe pak më parë, të gjitha disiplinët e tjera kanë marrë një vendim, futbolli e ndërprerjo dhe rinisi dhe është java e fundit që përfundon edhe kampionati I futbollit, pra mori një drejtim. Ndërkohë që edhe federata Shqiptare e volebolit mori një vendim duke rënditur skuadrën që ishte javën e fundit e para dhe me rallë të tjerat në ndërprerjen e pandemisë, ndërkohë që Federata Shqiptare e Basketbollit, ndryshe nga të gjitha federatat e tjera, nuk ka marrë asnjë lloj vendimi në lidhje me kampionatin. Si e shikoni këtë qëndrim të federatës? Është sinqerisht, do të thon, bien keq edhe ndiejm keq mbase shpirtërisht më kam dëshirë që të shpreh akoma, por gjithmonë duke qenë edhe në media nuk është pjesë e të shprehur të natit. Duhet të shprehim një mendim I cili t'i vlej në të ardhme në komunitetit basketbollit. E kuptoni në çfarë federate jemi ne, që unë kam qenë pozitivisht zhvillimit të kampionatit duke ditur që edhe federata ishte pro zhvillimit të kampionatit. Arsyen pse federata ishte pro, asnjëherë nuk e ka shpreh. Ose pse mund të jetë kundër. Asnjëherë nuk e ka shpreh. Nuk ka një argument. Sepse nuk ka asnjë ide, asnjë qëllim, asnjë objektiv për çfarë. Pse e zhvillon, ose pse nuk e zhvillon, nuk ka asnjë ide. Sepse atje të kuptohet, atje është një njeri që vendos, dhe tjerët merren telefon, thuj dhe ti dakord, thuj dhe ti dakord. Kjo është funksionimi I Federatës Shqiptare. Dhe ne ishim plotësisht dakord, sepse natyrisht na pëlqen që titulli dhe vendi I skuadrës së parë të jetë nga gara, nga aktiviteti, dhe aq më tepër pasaj edhe për publikun dhe tifozët, sepse siç ka skuadra e Partizanit fansat e vet, ka skuadra e Tiranës, ka skuadra e Teutës, Gogës, Vllaznisë, të cilët natyrisht duhet të respektu. Por kuptohet, u vendos bën një hera parë që u bë një online, ishe thjesht për Zoom, që pas një lloj ideja dhe federata nuk dha asnjë ide, dhe jam I bindur që në komitetin drejtues që u vendos, çfarë qëllimi pati, që pro ose jo, u vendos data 21 qershor. Nuk u zhvillu aktivitetin federata nuk ka dhënë asë një njoftim, jo arsyen pse, po apo jo, që nuk u zhvillum data 21. Dhe sot e kse dite, dihet vetëm fjala durim. Durim, durim, dhe e fundit që ka dalë nga federata është që FIBA me datë 15 gusht do të nxjerrë ka një protokoll. E kuptoni do të që niveli federatët. Gjithë federatët në bot janë për të marë vendime, për të shqyrtuar problematikat dhe interesat e sportit të cilët do përfaqësojnë dhe për të marë vendime. Federata nuk jep një mendim, nuk del një herë për të shpreh mendimin e vetë. Pse duhet ndalohet ose pse duhet të vazhdoj ajo e basketbollit. Ti kuptot, del sekretari federatës basketbollit në intervistë televizionit shqiptar, dhe kryon problematika, thot statusi të cilët ky zotnia e ka ndërtuar me punë dhe sakrifica pas një lloj interesi, është thot me qëllim të keq, thot sepse
E para ka kalu datën, çin datë? E kuptohet, do e Federata e Basketbollit, gjitha aktivitetet i ka jashtë datës. Ne nuk dim asnjëherë kur filloi kampionati, kur fillon Kupa e Republikës, me çfarë ndeshjesh, me çfarë skuadrës do të ndeshemi, me çfarë nuk do të ndeshemi. Dhe Biles mund të them që është një shembull skandaloz, edhe në zhvillimin e kampionatëve të basketbollit para viteve 90, ne skuadrat dishin kalendarin dhe fillimin e kampionatit për sezonin tjetër në kohën ku mbarote kampionati. Mbarote kampionati pa shëndetur shorti. Ne dishim kur edhe se si do të zhvillohet sepse skuadrat përgatiten. Ka problematika të ndryshme si organizative, aq më tepër sot si financiare, si edhe planifikimit që bën edhe federata edhe skuadra. Ne deri tashti nuk kemi asnjë njoftim dhe më vjen keq që në atë çfarë unë mendoj se kur mund të fillojë aktiviteti. Mënyra si përshkojnë gjërat, unë e mendoj që para janarit vitit që vjen nuk do të ketë aktivitet. Ndërkohë zoti Gorea, juve i prekur drejt për së drejti me situatën aktuale të mos fillim të kampionatit ose të mos marrë se një vendimi konkret se çfarë do të bëhet, qoftë me renditjen, qoftë me skuadrat që do marrin pjesë në aktivitete të ndryshme. Pra, doza ngarkesës që kanë ne si ekipi i Tautës është ngarkesë shumë e madhe. Po unë desha të shohim çik më gjerë problemin. Kemi një mërkato lojtarësh që kanë kontrat me klubet deri në mbarimin e kampionatit. Mbajtja pezull që s'ka maru kampionati i detyron të dy palet në obligime. Lojtarit mos jetë i lirë në mërkato dhe unë mos jemi i lirë në divërcim ose në rekrutim lojtarësh tjerë. Pra është një keqje shumë e madhe që bëhet për nesër. Edhe në pagesat dhe dëdërimit financiare e dyta. Nëse mbana i do lekët. E dyta. Ti ke marrë për sipër të drejtosh basketbollin. Të drejtosh do të thotë që menaxhosh situatën, të marrësh dhe vendime. Ora, i ke rastet, ke federatën e Kosovës. Mori vendime, ndërpreu. Ke federatën e volejbollit. Mori vendime, ndërpreu. Ke federatën e futbollit. Ndërpreu, filloj prap. Pra modele ke sa të dush. Ti do medal Guinness që s'jep, apo brënda që lymit e interesave tua flenë gjëra të mrapshta. Se ka shumë njerës që thënë që apse nuk të ishte klasifikimi me të utën në vënd të parë, do ishte shpallë klasifikimi. Shpallë e vla, gjithë kampionati nuk kam u dheqë. Bërë atë që bërë. Një maskaralik i transportum edhe ka viti kalum, ku unë për maskaralikja dhe makinacioni që s'ka lidhje me basketbolin. Unë ba titulli kampion, pavarësisht se fitova kupën dhe superkupën dhe dola në vend dytë në Balkan Ligë. Unë t'kisha dalë dhe i pari. Kush ishte qëndrimi për ngarkesat që mund vullan, eshte e plotë. Atëherë ty zëri të vjen dhe të ikën si mas volantit interesave, sëpse qëtia ma e madhe shi, këto e njërat madhore të një federate, vendimarja për kampionatin komtarë, s'ka aktivitet ma të madhë. Kurse i shobim shumë të interesum dhe i këtë tavolina arbitrave, jo kështë aktimi arbitrave, këtë tavolina, i shobim shumë të interesum si të ndajnë topat, ose një material që vjen nga FIBA, i shobim shumë të interesum për klinikat, qilë dhe favorizojmë, qilës dhe favorizojmë. Pra, në qëndisari janë të papam. Po në menajim? Në menajim, kuptohet. Guri interesit në kuris, s'let lush qafë. Ka qene i filmi shqiptari moqëm, kur hatë qorë prishme dhe vjellës. Ditë them që Federata Shqiptare e basketbollit edhe sot në marketingun e vetë është nivelin 0. Akoma nuk kemi një sponsor zyrtar që të profesoj federatën. A dhe ata shofin situatën që nuk afrohen profesor? Është e qartë, por me gjithatë puna numër një e federatës duhet të insistoj edhe në
marketingun e basketbollit. Profesor, ju jeni me kontributet spikatura pa diskutim në basketbollin shqiptar. Si e shikoni nivelin e basketbollit sot, duke krahasuar me atë të djeshmin, veçanërisht rezultatet e ekipit kombëtar? Kush janë arsyet dhe çfarë mendoni për ngritjen e basketbollit? Është vërtet që koha cilën unë jam lidhë me basketbollin është e gjatë dhe njoh basketbollin shumë vite, gati 50 vjet për para. Naturisht ka qenë periudhët e viteve, fillimi i viteve 60, kur basketbolli filloi të rritet gradualisht, dhe unë mendoj që në atë kohë u bërë me gjithmen një punë shumë e organizuar, të cilët dhe me afrimin e talenteve dhe rritjen e nivelit të treningut. Unë kujtoj që në ato vite një kontribut të shmuar kanë dhënë dhe disa nga trenjerët të ujë, siç kanë qenë dy trenjerë kinesë. Një ka qenë ke ekipi Dinamos, tjetëri ke ekipi Partizanit dhe ke ekipi Kombëtar. Ato pak e shumë përcaktuan rrugët ku duhet të ecë basketbolli. Filozofia e ndërtimit të basketbollit në Shqipëri. Dhe mendoj që pastaj me rritjen e nivelit dhe të trenjerëve shqiptar dhe naturisht edhe të rregullave të ligjeve dhe të ndërtimit të skuadrave, unë mendoj që nga vitet 70 basketbolli në Shqipëri arriti nivele, sidomos fundi vitit 70 arriti nivele të lartë. Po lexosha në Facebook disa nga artikujt bënë nga një gazetar italian i atyre viteve, ku flet për ekipin shqiptar dhe nivelin e basketbollit shqiptar i ngrenë nivelet më të larta. Të kuptohet që Italia në ato vite ishte o e para o e dyta e Evropës. Kishte një nivel të padiskutueshëm. Padiskutim. Në organizimin, federata, në aq më tepër gazetarët që ishin nga më të veçantët, dhe ai duke qenë edhe gazetar atyre vite, në një nga klasifikimet e europianëve të atyre viteve, Shqipëria klasifikohet një herë në vendin e 18, një herë në vendin e 15. Kuptohet që tashti mund të jemi pa diskutim nga vendet e fundit. Ju a thash dhe shpar që jo vetëm nga vendet e fundit, pa e që është për të ardhur keq dhe që sinqerisht të indignon është që bota tallet me nivelin që ne paraqisim. Dhe kjo unë nuk arrit dot të kuptoj kur federata del në intervista në media dhe shpreh që basketbolli është në rritje. Ne kemi zhvilluar, marrim pjesë gjitha ekipet e moshave në aktivitetet ndërkombëtare. Kjo është gjë pozitive, por kjo është minimalisht që duhet bësh. Dhe duhet të kemi një gjë parasysh. Për të ndërtuar basketbollin, siç e ndërtojnë gjithë bota, jo ne, që të gjithë e dinë që janë katër këmbë për të ndërtuar të armën e basketbollit. Një është masivizimi, dy është aspekti teknik, pra rritja e nivelit profesional të trenerëve dhe të lojtarëve. Tre është marketingu, që është shumë i rëndësishëm, dhe katër është infrastruktura. Federata duhet bëj planifikimet këtyre. Këto janë katër këmbët e ngrejtjes të sportit në gjithë botën, ku mbështetet e gjithë puna. Ne sot, po ju a them, federata sot edhe 15 vjet nuk ka asnjë lloj objektivi për basketbollin. Nuk e di ku është dhe nuk e di ku do të shkojë mbas një viti, mbas 3 vjetësh, 4 vjetësh. Për këtë arsye nuk ndërton, s'ka asnjë lloj politike për të bërë që ky sport të eci para, mrapa, anash, nga e dun ato që të shkojë. Dhe natyrisht ndërtohet strategjit. Dhe pra atë gjë që ne folëm edhe për statutin, të cilët zotnia folëm më qartë, janë problemet e komisioneve.
Prandaj tek ne në federatën tonë nuk ekziston asnjë lloj komisioni. Tu nuk është vetëm komisioni I disiplinës. Kjo është masë në ngjarjet direkte dhe nga ato momente që ndihesh I përbuzur në vendimet që merret. Por tu janë komisioni teknik, komisioni I organizimit, komisioni financës. Komisioni I sistemi zinxhir. Pra, si do të punohet, si do të pregatiten këto trajnerë, dhe si do të punohet me gjithë sistemin e fëmijëve, si do të organizohet për të rritë masivitetin dhe për të bërë basketbolin një nga sportet e lidhë, si që ka qenë basketbolin. E kuptoni dhe onë që basketbolin dita ditës shkon më poshtë. Kemi qenë sportit dytë në nivelin, në masivizim edhe në atë, dhe një kohë, nga fundi vitit 70 arritëm edhe në nivelin e parë. U bë basketbolli sporti më popullor dhe më masiv, edhe në rezultatet. Dhe mund të them që unë në base nga që në periudën e viteve 85-86 edhe më vonë kem qenë dhe trajner edhe me ekipet kombëtare, mund të them që që e fatkeqësi që në base fillimi I viteve 90 arriti që në Shqipëri në ekipet e shqiptare të kishte një numër shumë të madh talentesh, të cilët unë mendoj që do ta profesoreshin basketbollin edhe në arenë ndërkombëtare shumë mirë. Por qen ndryshimi atyre viteve që shumë nga ato edhe shkuan luajtën edhe në vende të ndryshme të Europës dhe nuk arritën. Megjithatë, ditë ju them disa nga rezultatet dhe vitit 92 ku kemi shkur në eliminatorit e olimpiadës në Granat Spanjës, olimpiadën 92 që ishe në Barcelon, dhe kur në grupin ton ishen ekipet si Izraeli, Italia, Franca, pra në nivellet më të lartë të basketbolit, ishte Letonia, Polonia dhe Zvicra. Dhe mund t'ju them që një profesion shumë dinjitos, më gjithë se nga ekipi kombëtar në atë kohë ishin largu gati gjysma e letarve, që ishin letarë shumë të rëndësishëm për ekipi kombëtar, pra përsëri ne u profesion shumë në dinjësisht, kemi humbër me Italinë duket me 7-8 pikë, që të kuptohet kush ishte nivelli Italisë në atë kohë. Kemi humbë me Francën me 13 pikë. Që dhe Franca ishte një... Franca u bë... Kuptoni që edhe Italia dhe Franca në atë kohë kështë letarë që lushin në NBA. Izraeli ishte nivelin e lartë të ti. Kemi fituar me Zvicrën dhe po të them që ishte me gjithmen një profesim gënxat dinjitos, edhe po të mendosh që sot në qofë se ne nuk arrim dot të dalim edhe ne arritëm të fitojmë në fund fare me skuadrën e Qipras dhe e quajtim një sukses madhor. E kupto, Qipra ne, në kohën ton, Qipra ne e mund që me I qim pik. Sot, quajtë sukses I madhë. Ne po të luajmë në nivelin e këtyre skuadrëve që janë në, si me thënë, 8-10 më të mirat e Europës, ne humim pa frikë me I qim pik. Kur vjetë Hollanda të ref me 80 sa pikë brënda në tjera. Kuptojmë dohën se kush është nivelli edhe ajo që më vjen kesh, nuk është problemi pëse është nivelli sot këtu. Unë mendoj që Shqipëria ka shumë talente edhe basketbolli është një sport që për ka dhe dëshërohet ke fëmi dhe ke trit. Pra mund bëhet një sport shumë elitar. Por unë mendoj, ajo gjë që mund vjen keq është që ne nuk kemi asnjë lloj programi, planifikimi, objektivi për të ndërtuar basketbollin, vetëm për ta shkatruar. Më vjen shumë keq, në fakt, sa për informacion, sepse mora vesh që këtu funksionon as federatas, as asambleas, as një gjë tjetër. Më nën korrik ishte data për të mbledhur asamblen e Federatës Shqiptare të Basketbollit. Pse u anullua ky takim? Për shkak, mendoj unë, me gjithse nuk e dija ka pas një njoftim zyrtar në pjot shoqat, po për shkak të pandemis, gjitha të
është diskutuar për një datë afërt, nuk e di se cila do jetë, duhet të ishte komunikuar nëse nuk i është komunikuar shoqatave. Gjithsesi kjo kohë shërben edhe si ezaurimi afatit 15 ditor, kohë gjatë së cilës duhet depozituar një propozim i ri për ndryshime në statut, sipas dispozitave të statutit aktual. Pra, kjo kohë ju shërben shoqatave që vetë nëse kanë propozime të tjera, deri në mbledhjen e ardhshme të asamblesë, sikundër janë këto tre shoqata që kanë një propozim konkret, të propozojnë qoftë amendamente të ndryshme, ndryshime nënesh, po qoftë dhe në blok, sikundër është ky propozim një statut të ri. Nuk di të them se cili ka qenë komunikimi i këtyre shoqatave me federatën lidhur me mos zhvillimin e asamblesë apo shtyrjen për një afat tjetër. Unë nuk jam antar i asamblesë dhe nuk e di se Zoti Gorea, në çfarë niveli ka qenë komunikimi. Ne kemi komunikuar në mënyrë të vazhdueshme me federatën. Nuk ta kemi pas një përgjigje sporadike të pa kuptimit. Por me që jemi ka asamblea, ka hyrë në tradicionin e federatës si të shtojnë asamblet. Por gjithsesi, kjo periudhë duhet shfrytzuar nga federata për rregullimin e disa gjërave që mund të shërbenin mbledhjes së asamblesë. Që do të thotë, që ke protokolli i zhvillimit të mbledhjes? Vendodhja, si do të mahet asambleja? Kush do jetë prezenca medjave? Kush do jetë proces verbal mbajtësi i mbledhjes? Kush do të marrin pjesë? Dhe kush do jenë pikat që do të marrin në konsiderat për të diskutuar asambleja? Pra, ka të bëjë po prapi kthejmë e saj që thamë shpallë. Me neglizhencën. Sepse ne do të kapim armikun në befasi. Do të shpallim mbledhjen një ditë për para, dy ditë për para. Nuk të rëgojmë dhe ndodhin, sepse ne dim t'i marrim masat ashtu si dum ne. E pasaj për dalim ke atë që s'du t'a them, se du t'a them kur t'i kem njerëzit për balë, në një situatë të hidhur për ambientin e basketbolit, të cilin unë prapë e respektoj dhe them që është një ambient elitar. është kjo ngrehin që është ndërtuar me mundin, djersën, sakrificat e brezave të tanë, që i falen rinin e tyre sportit, i falen personalitetin e tyre, sakrificat e tyre, emrit të Shqipërisë, dhe patën në vetë vetë në adrenalinën e tyre, shumë dashuri dhe pak pretendime. Nuk ishin me shumë interesa dhe shumë pretendime. Ishin me shumë dashuri dhe pak pretendime, pra na e rriti sporti atë kërë. Dhe gjeja parë që duhet bërë, duhet krijuar klima e rikthimit e ikonave të basketbolit në komunitetin e basketbolit. Ato e një ikona, janë vlera, mendimet e tyre të bazuar mbi eksperiencën dhe kulturën që ka. Pa diskutim. Janë të vyra për hartimin asaj perspektive që ju thatë pak më parë, si do jetë sporti nesër. Pra, është edhe një model tjetër. Në qoftë se unë jam sportist sot, dhe shikoj një ikon të basketbolit që se përfil njëri. Dhe pse e kështu të përfundohet? Kjo është faqesi shumë. Shembulli është zakonisht negativ. Negativ shumë. Dhe kur shof që basketbolin e drejtoj njërës që përveç interesave s'ka lidhe me basketbolin, a kjo është një shembulli është zakonisht. Kush i ka vendosur këto njërës këtu? Po, procese ka gjitha ne. A që më tepër këtu në Shqipëri që diskutohen proceset. Dhe po që po t'i referoni situatës fundit dhe të kështi po merë një kodin zgjëdhor, jo sistemi votimi. A gjithë që një e shqetar është... është pjesë e molepsis situatës zgjëdhor. Gjithë si ne po flasim për basketbolin. Dhe hapi parë është bërë e një statuti që ta fusin në shina këte aktivitet ka i të bukur për. Ka me dhe dy detajet shkurtra, Zoti Gorea, nga ana juaj. Juve u dënuat me 2 pik nga Komisioni Disiplinës dhe me një gjob prej afro 5 milion lekësh të vjetra kam përshtypjen. Apo ja? Po. Si qëndron kjo çështje?
çështje që ndron preferencat e federatës. Pra, dhe ajo që një akt I shëmtuar që e para punës ku e Partizan në fillim. E para punës herë nuk ndalohet presidenti një firme, jo se jamo. Jo s'ka kuptim sepse ti je. Si nuk ndalohet presidenti firme të një skuadre të shkojë ke ekipi vetë të komunikojë me ekipin. Pastaj kush je ti që ndalon? Ky është një aktivitet, ambienti mund të jetë privat. Aktiviteti është kombëtar, është publik. Domethënë në planin e përgjithshëm. Kurse në planin privat pastaj është një primitivitet që e kanë zana fillën ke kompleksi inferioritetit. Tashi nuk dosha me e thamë, po të ta themë. Unë jam me mbi 20,000 në Europiane. Po a që dhe shqiptare. Jam qytetarë nderi në Amerikë, në Itali, në Turqi. Jam I vlerësuar në gjitha instancat maksimalisht. Po së mund dali do të një. Së po ja thajmë e mërë në qashtë. Të mund dalojmë. Dhe aqë më tepër, këta kompetentët e federatës ishin shumë të lumtur. Që unë, ndalova për tyre atje. Dhe ishte skenar. Pse u gjetë pikrisht si komisar që do të menezhon të situatën. Një njeri I përzan I flakur nga sistemi drejtësisë. I cili qëllimisht erdhi me 30 minuta vonesë. Që të mos kishte zgjidhje. Po kampionati nuk bëhet me trukime. Këtë janë element banal. Aq më tepër, shkon çështja për të diskutuar në Komision Disiplinës. Komision Disiplinës drejtohesh nga Fatjon Mati, antar I shoqatës Armëria Bileontar, sekretari I përgjithshëm. Ku Afrim Bilali është kryetar. Pra, për ekipin e Afrim Bilalit bëhesh fjalë, me konflikt pastër interesi. Edhe kur u diskutuan këtë. Pra, konflikti pastër interesi se ishte Joel Jarali, që është kokë Armëria. Dhe më e bukura është që si gjitha çuditë shqiptare, mirë që s'ka komision apeli dhe atributet e ligjit I merë një komision organizativ, që ka të bëjë më tepër me pjesën organizative, si që shkët dëja, po shkët dhe aty, sa kryetari këtë dësë, që është presidenti, ka dy vota. Më thoni një trup gjykuse më vot, që kryetari trupit gjykuse ka dy vota për të marë vendimin. Pra, janë gjëra sepse kjo erë është, kjo atmosferë vjerë. Edhe një pyetje fund duke marë parasysh faktin, pa ju prapë këtu po të federata do dilni. Një vit më parë patet një sezon të shkëlqyer në Balkan League. Patet një edicion, le themi, brillant. Ekipi është shkëlqyer nga fillimi deri në fund të atij edicioni, le themi, të shkurtër që. Si vjet ju rënditë në vendin e dytë dhe nuk morët pjesë, cila ishte arsyeja? Po arsyeja ishte sepse e para punës herë për përmendën që kishim me Balkan Ligën vjet, ne kemi probleme. Pse? Ne na kanë marrë një fond garancie. Prej 5.000 eurosh. Ky fond garancie ishin nëse ne do thynim kontratin që kishim me Balkan Ligën. Ne që në fillim, dinim nivelin e palestrave tona, po më jakt marrveshje, që këta nivele tona, nëse pranoni që ndeshjet zhvillohen, Se kishe pretendime nga në pretendime ka, që themi atë që është gjitha nivellet sportive me përjashtim të fetim borovës. Po, që është... Në Shqipëri janë në pik të halet, sepse kam në nguri konstruksionet, që është në korën, që janë bo. Por, ato e pranun. Dhe, kur më këthem përgjigje Balkan Liga, thotë kam banë 3.000 euro gjop, se ka qenë ftofët kërë është villu ndeshja, thotë. Zotëri, unë jo vetëm që e përmisova situatë, bleva kata në rafës të fëqishe, për të ndryshu probleme e temperaturës. Për t'i kejë marveshe në... Dhe e dyta, televizioni shqiptarë, thot, nuk ka pasqyru kronika për ne. Unë s'kam lidhë kontrat me televizioni shqiptarë, ke lidhë ti për fejsëri të ujkët. Shko kërkoja. Pra, se bep për me gërbit legët, këte puni kam bërë Tiranës dy mandate rjesë. Pra, ne dhe Tiranës ka marrë pjesë. Pra, të marrë shpjesë një garë ku nuk ka synime sportive, për ka synime komerciale, është
ajo që nga thamë dhe ishpar talësh me pasionin, me objektivat, me mobilizimin e lojtarëve, trajnerëve, të klubit e gjithë. Me gjithë, për mu ke një eksperiencë shumë e bukur dhe për ekipit, lojtarët u klasifikun ke më të mirë të Balkan Ligës, të pak të nga ekipit të utës ishin dy lojtarë ke 5 që janë më e mirë, ishta goli me organizatorin, dhe me thanë të drejtën që ose nuk rrugullohet. Pra, ky ishte një problem që federata duhet në përfajson të mund. Sepse reklamë në FSHB se kena pas këtë gjithë, atën. Ka ju ke marketingu. Pe gjithë se ja kam informuja, asi që ndërim. Pra, unë federatën e kam një avukat që më shetë gjyqet. Për këte mund flasim mirë në vonë. Por gjithësësi, kjo situatë që jemi është e papranueshme. Mbyllë kampionatin e vëlla, merë vendim, mbyllë kampionatin, shpallë klasifikimin, mos shpallë titull kampion. Në qartë, qartë, kuptoj. Po shpallë, po tashim nga që me gjithë insistimin, me gjithë pa drejtësit, unë jam prapë në vend të parë, nuk duhet të apranaj. Pse? Sepse unë kërkoj këto ndryshime. Po unë do t'i kërkoj këto ndryshime në shto dhe pozicionin dhe shto dhe basketbolit. Ore, po nuk mund t'a pranoj zhurin, unë që kem prezentu me sapunin kësherët. A qartë. Po s'kam besa s'me nalone a zbath. Mirë, për te batutave, thuaj se kemi mbritu në fund të emisionin, nëse nuk kini diçka tjetër, unë do doja t'u falenderoja që ishit me mua sot në studio dhe mirë t'a kofshin t'akime të arqme, do shta. Falenderit, feminet, sepse ju këllut një kohë me ne. Ishte kënajsi e madhe. Për dëshira dhe andratarën që kemi për basketbolin. Që që të falenderoj. Mirë, minutat ka kaluar njëra pas tjetërës dhe kemi mbritur në fund të këti emisioni për ditën e sotme. Kemi folur për statutin e Federatës Shqiptare të Basketbolit dhe problematikat e mbartura ndërvite në këtë federatë. Unë ju le takim në emisionet e arqme dhe eftoj të gjitha ta që kanë dëshirë të marin pjesë ose që duan të plasin në lidhje me statutin e federatës janë të mirë pritur në studion e Adria Sport. Bashk, natën e mirë.